tanto vrandeja neve ime po zbresi. Vaja. Kapaj skari u më pëtë. Nuk ka pas karu më të. Ose, me cëta të rullotat, kishe skara kjo të tyre. Grease, me nëjme të kilë. Një sekundë. Qo me kështë është të gjatë, të jetë këtë më vjetë. Ne, duhme. Kërte si tip kabine, dhe me këtë të zetë, O, Neo, do më të zedër. Neo, jam të u. Ne varje që në dyshit. Pa e qanë të eshë. Nuk ka pa qanë të të dyshë. S'kam plu më dhinja. Oskar? Kam. Me jeni me të kita. Dhe një që pata e ndava me të nuk kam. Në dy kam. Edhe unë dhe dy kam për duhes. Vdiqe për me t'kita të e plan. Ore, vdiqe një qikë si shpejta, ala, do dalim. Drasore. Dhe të tjeme djej pluma, djej aramo të zinjo, pa. Kam 36 shotgani dhe 210. Si. Që për miri, kur do më dhjetë, këtër më dhjetë prapë. Dhe skarë. I kam, i kam. Unë kam atë më 1187 që në ri. Qa bërë? Ty të sot do një. Ajde. Ose, më frorë për. Që ka filatë, onë e onë, hapë në erë atë mikrofonin. Mirë një e bërë, onë e onë. Ka në janë t'i plumë dyshë e burë të thoi, kusht t'a gjithë. Në janë bosh, ka në t'i plumë për t'i gjithë. Ka në janë dyshë e burë të farë, s'ka në vejtë të farë. Qa për vejtë të këtë vejtë, o vëtësë, e kam për lejtë të farë. E një më shronë, 4. Një më largë. Me po musha me aramo të zinjë. Kjo për ja fot kotë si loja budala. A të plumë njëshin e qala dyshin. Ajde, bu si
să aibă semne. Semne, edhe nuk e mbrëma është mirë, edhe i kam e vetë, në që kone. Sa e që këta baba gjysha të në paset i? Si do? I këta burë do atë bëne e spin. Gëllë ale e të që. Po që nga për me, unë të shifni që është mbrëm në Brazilia? Nuk sa është në onin, në onë nuk. E të të semi, nuk të atë. A, burë të e të spinë të arroj. E, ku shka makina? Ale këtu e, e. Po bu. Ale këtu. Do vi t'lo ato dhe dhe t'lo dhe t'lo dhe t'lo dhe t'lo dhe t'lo dhe t'lo. Se qarë kisi? Ne unë dhe t'lo shkak t'a marrë unë dropin. Dhe e pësire kjetë sa marrë hard. Danger i buffer unë i t'ik. O ne, hajtë të shtim, hajtë të shtim. Po e qote e në skarë, pa esni. Qa kapët e dropit ti? Hark. Mori. Po. Ku janë ta? Janë tek shtëpia e madhe. Po e zëj. Hajde bim në mrapa. Po e sa po vijë. Haydi haydi. Bu polisi sosyemi. Ka pistolet jetë. Merë. Merë ti se kam harë. Gjuj njori. E, o ne, o në gjuj se kere, gjuj. Në të kjo i kosh. A se më burë si gjithmonë. Ta ku janë, e. I ku lartë. Dhe i mure? Jo, i ku lartë. A do buse të qava të më. E brother? Jo, jo, o, edhe më të ne ojtë shumë. Monster hurt, monster hurt. Po ikni, po ikni e mbur, s'o shi farë, s'o shi nuk. Po ne, o qa ka semi e mbur, pësë. Që pisë kërë. Ka për jo. E, e do i veme. Rrua, bu. Ska internet, bu. Pa të në që ati e po. Qa do në që ati e po. Bëjt të poshtë. E, ka i që ati e po. Gjyta me harko se ka hyrë atjena. E të kemi në më vetë më të e po. Ku janë ata? Nuk e di. More. Të smore asot jetë aty obë. Pistolet e lakë, e mirë, që pëmru. I ke mërë, që do arko. Nuk shme ka gjë mërë. Ha, mërë se më që mërë. Ku janë, e? Në të e shpia, ka dy. Adi. Adi këte. Adi një.
Spider-Man. Vilka uppdrag är det? Inte det, jag vet inte. Nu tar jag. Det är inte så bra att ta. Så jag vet. Ой, че жму стриве е бур. Се че жму рави е дехе е дуриша, он са бо тя путо е чот. Я дигам бом не кил, е ца су, е дед вет, а он ме дзро кил. Е, ке навече по врцон к шобу. Përre, se që e përflisit që në namin, hërë. Kena, që përvërtonat din pjumina, që e me e kësua, lere një mua. Ja, nuk kam. Që e kam atë pjumin 4 në fund. Që do bëjmë, do kalujmë lumin që i me e? Do kalujmë që i me e burë, zëmë të e shpje. Mos. Qa kam? Jo, jo, fa shumë mos, ishte me e gjithë një. Në pas të marë në e vërë. Shumë që duhet dhullë pa jetër. Ska më jetër me burë, unë e kryta ta. Unë e mërë pa mërë. Yes, baby. I kryta 2 kilo, unë atë këtë më tamë. Unë kam 3. A, unë kam 2. I puta këta unë, po s'ka e për komisjën atë të mërë të mërë. Jo, unë s'karin mire kisha t'y e plak, po 2-3 vetje dhe po i dërmoj e për t'y. Sa me t'kita keni dhe. Kam 6. A u më, ku shë do. Që ku da ta këtu unë më dhe. Mua, këmishtë s'karin atër, prapë se kapu një krydhe. Po që do, buru, nuk po përqen fare lëja, ka nuk flasin. Nuk po përqen shumë. O, Deon, Deon, kena i ke pistojnë. Kam, pa hajde. O, he gjithës hit. Ku janë ta, kam 8 mure. Se ke, 8-3 kam. E, për më njim tim rrim këtu, se s'kam që në bëjmë. Ne jemi 4, a i është 1. Tu, këtu në rrim në kush. Ja, ja, erdi. Ku ishte? I gjonë, në dole ti. E nubi, ka vonë murë, esni, e se murë ishte i nubë e pashunë në burë. Ja, plakë, se nuk është në ishë. E që i vaja i, seni. Opa, kill! Jo, rrë. Dale, o ne, o fare plakë, se si shpa që gjitha në sëmëtatorit të kërë. Da, rrë. Kare, kare. Në bora 2 kill atë për qefë. Bora dhe ka murë. Dale, i skuadë. E, me thënë drejten për mos ishe unë unë. Se mis do bonde gjë atë këtë vdikë t'ju. A, se mi do bonde lesë. A, se mi do në dhjetë në grupë, besë për lësë fare, më shumë për ngetë. E, jo nuk do lujmo, plak, se po më vem dhe koka, s'ka mas batëri.
E mua mi boja për qef. Mirë lë. Bravo, lutem mirë, hajde.